Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, salavat ve selam et peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Beş Ramazan, nimi ekat için ekat rıdı tetre. Po, şkuan pes dite, pes dit të plota, elusim Allah'ın e madrishem të i pranon për nesh, krejt adhurime që kemi bën këto ditë. Ditë e numruara shkojnë shpejt. Edhe këto ditë që kemi në disponim kanë me nashku shpejt. Andaj lumi ai që i shfrytëzon në mënyrë maksimale dhe optimale për t'i mbush ato me vepra të mira, me vepra që do të kënaqet me to kur del para Allahut subhanahu wa taala dhe do t'i gëzohet shpërblimit të Allahut për këto vepra. Niyetet, jemi duke fol 5 ditë për niyetet. Niyetet e agjërimit, niyetet e abdestit, niyetet e namazit. Sot do folim për niyetet e namazit me xhamat. Pse shkojmë na mu fal në xhami? Dhe cilët do të jenë niyetet tona që kur nisemi nga shtëpia me shku në xhami, ti kem parasysh që si pas sasisë së niyeteve që i bëjmë, kur nisim për xhami të fitojmë edhe shpërblimin për tërë. Do mund të shumë fishën shpërblimin e të njëtës vepër, përshka këtë sasis të shumë të njëteve që i bëjmë në ecjen ton dhe uthimin ton drejt gjamis dhe këthimit për gjamis. Njëti parë është kë, falem në gjami, sepse për gjdo hap që i bëjt duke shku, dhe gjdo hap që i bëjt duke u këthy nga gjamia, më fshihet një mëkat dhe më ngritet pozita ime tek Allahu një gradë më lart. Shikë, shife. Do të fshihet një mëkat, edhe të ngrihet një gradë. Sa hapa i bën? Shumë të shku. Sa hapa i bën të kthi? Shumë. Andaj sa më shumë hapa që bën të shku dhe sa më shumë hapa që bën të kthi, aq më tepër gjunahet fshihen dhe aq më tepër grada ngjitesh lart i afrohesh Allahut subhanahu wa taala. Pra ky është niyeti i parë. Niyeti i dytë që du të kesh parasysh kur të shkon në gjami. Falem në gjami, sepse me këtë veprim, fitoj garanci në Allahut. Jam në mbrojtjen e Allahut. Që do thot, fitoj furnizimin e bolshëm dhe të mjaftueshëm për Allahut, dhe jetoj në mirësit e tija. E nëse vdes, vdes me mirësit e Zotit dhe e gëzoj gjennetin. Pra shikoni, do të ku shkon xhami e fal namazin me xhamat, sidomos namazin e sabahut, është i mbrojtur nga Allahu. Ka garanci për Allahut. Për furnizimin e tij, për mirësitë e Zotit që jep atij e kështu me radhë. Kjo është niyeti i dytë. Niyeti i tretë, falem në xhami sepse ata që qëndrojnë në xhami i kanë melaçet shoqëruesit e vet. Dhe melaçet i presin besimtar në xhami, sidomos ata që janë të rregullt, dhe në momentin që mungojnë, i lipin ku janë ata. Nëse janë të smur, shkojnë i vizitojnë. Nëse kanë ndonjë nevojë, ato me laçet u ndihmojnë atyre. Po, edhe me laçet luten për besimtarët që janë të rregullt në namazin e tyre me xhamat në xhami. Normalisht, secili për shokun e vet. E kur t'jesh i gjamis, shok i ke, miq i ke me laqet. Kur t'jesh i kafeve, dhjet ke ki shok. 4, njëti 4. Falem në gjami për t'qenë në mesin atyre që hynë në nënhije në Allahut, a dit që s'ka hije tjetëve që hije së ti. Që tha për nga meri sallallahu aleyhi vesellem, 7 loje njerëzish, do t'hynë në nënhije në Allahut, a dit që s'ka hije tjetëve që hije së ti. Njeri për është u rëgjëllun kalbuhun muallaku bil mesajit, njeri u që zemrë ati është e lidhur për gjami. Pra, që këto 4 njete, bëni kur qëkosh në gjami me falë namazin me gjemat. Edhe fito shpërblimet e shumë të dhe të mëdha, që Allahu jep ati që e falë namazin me gjemat, dhe ati që i ka parasysh këtë të njete, në këtë vepër të madhe, gjigante, madhështore që e bën, ai, në udhtimin ose esnjën të dhe gjamis për të falë namazin me gjemat. Pune njeteve është pune madhe. Sa veprat të vogle i ka rritë njeti, dhe sa veprat të mdoja i ka zvoglu njeti. E tash,
e kemi thonë në fjalimet e mëhershme dhe e përsërisim. Niyetet janë tregtia e dietarëve. Dhe andaj ne para jush ofrojmë diçka të rrallë, të veçantë. Dëgjoni me vëmendje, analizoni ato dhe përfitoni për tyre normalisht dhe zbatoni që të shijoni ëmbëlsinë dhe shpërblimin e tyre këtë botë dhe kur dalin para Allahut subhanehu ve teala. Allahu na bëf për atyre që janë të vëmendshëm për këto niyete, në këto veprime gjatë jetës sonë. E pastaj të fitojmë edhe prej mirësive, begative dhe thesarje të Zotit të madhë të pa fund që e ka ai subhanehu ve teala. Allahu na bëf të këtil, Zotit shpërlejt për vëmendjen, o selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.